Hey, what's up, you guys? Yes, më rrasin e festave të fundvitit, unë sot jam bërë babagjyshja, unë sot do të rulloj panetone. Dhe ju do thoni, Hila, pse do këto panetonet, e po sot do vim në provë njerëzit e Tiranës, ose le temi të Shqipërisë, sepse mund të këtë njerëz jo nga Tirana. Panetonet që unë kam në thasë, do ju adhurojmë njerëzve të cilët e meritojnë, sepse sot do bim pyetje pikante, speciale, të vështira, dhe ato që do e gjenë do fitoj një panetone. Ato që do e gjenë, gjithsesi do fitoj një panetone, sepse sot do jemi shumë festiv e ja vazhdojmë. Kjo është kanali Hildës, nuk kam një intro të marë, që që po përdo këtë deri sa. Të kem një intro të marë. Ke provuar në iherë drog njëtën tënde? Drog një rreta, po një të vogë, një. Vetëm një? Yeah. I sigurt? Sigurt, që të vogë? Qëfar droge ishte? Droge thjesht, në ato, thjesht. E thjesht? 500 lekshe. 500 lekshe? Edhe pasaj bë. Okej, okay, po dërë një panetone me që ke provuar vetëm një, nuk e ke të pruar. Urdroni, faleminderit. Do fitosh një dhurat nëse e gjen vazhdimin e këngës. Po Klevi! Janë erdi viti i ri? He? Janë erdi viti i ri? Se janë për këtu unë. Sa janë? Po Klevi! Hajde pak më djallë! Hajdo Klevi! Si e le shokun vetëm këtë Klevin? Janë erdi viti i ri? Do fitosh një dhurat nëse vazhdon këngën. Janë erdi viti i ri? E ja, s'ka që se du dhuratën farë. Farë? Mirë, faleminderit. Kush nuk du dhurat falas më? Qëfar mendimi keni për femrat që shajnë? Që shajnë? Të pa dukata. Pse? Pse është fjallor i pa përstachëm. Po meshkuj duhet shajnë? Ja. Oke, okay, këtu më pëlqeve, pra barazi. Pa. Oke, okay, me që përgjigje, ashtu si që më pëlqeu mua do të dorë një panetone. Gëzuar. Faleminderit. Do fitoni një dhurat nëse përgjigjeni sakt. Më thoni do të tre shtete që fillojnë me shkronjën A? Albania, Aurora. Aurora? Dhe Argentina. Po Aurora ku është? Okej, okay, Aurora është shtet. Okej, okay, gjithsesi po ju dorë një panetone me që janë festat e fundvitit, okej? Okay? Gëzuar. Nëse gjeni se çfarë ngjyre kam syt, do ju fal një panetone. Kafe. Kafe? Të zeza? Të zeza kafe? E kemi parë në kanal fund. Okej, okay, më jepni përgjigjen përfundimtare, do ju jap një panetone nëse e gjeni sa. Të zeza. Të zeza. E gjetët. Gëzuar festat e fundvitit. Sa oqeane ka në botë? A, nuk mund t'i zej. Një hamendësim. Nga 1-5, sa oqeane mendo se ka në botë? Po. 10. 5. E gjetët, do fitosh një panetone. Urdëroni. Shumë faleminderit, do ta marr kujtim prej teje. Çfarë mendimi keni për Andrew Tate? Për kë? Andrew Tate, e ke parë? Po. Çfarë mendimi ke? S'm pëlqen fare. Do një panetone? Jo, jo, faleminderit. Okej, okay, faleminderit. Bravo, respekt të zemra. Are you guys doing interviews? Yes. You part of my interview? Yeah, sure. What? Thank you. Yes. Really? Yeah. Oh my god. Truth or dare? Truth. Why not? What's the most embarrassing moment in your life? I once woke up in a different country, in a hotel room, with people I don't know, and I don't know what I was doing, I don't know how to get back home, and I had a million missed calls from my family and parents. I was like, I didn't know how to even leave, so I had to wake up the people and tell them how to go. That's so spontaneous, yeah. I can't imagine the adventure you went through. It was absolutely insane, like we went out drinking all night, and then woke up and it was just like, what the hell happened? Yeah. That's crazy. That's how you make the best memories, though. Exactly. Yeah. Exactly. Yeah. Okay, I'm gonna give you a free panettone since I'm Santa Claus today. Oh, thank you very much. Appreciate that. Here you go. Oh my God, thank you very much. Appreciate that. Happy New Year's and Merry Christmas. Oh, gëzuar vitin e ri. Faleminderit. Gëzuar. Çfarë do gatuani për natën e vitit të ri? Ah, po nuk e di çfarë kemi. Gjeldeti, baklava, torta. Të gjitha të mirat. Po panettone ja pëlqen? Po. T'ju dhuroj një. Ha. Gëzuar. Sot po pyesim njerëzit, a keni provuar drogra në jetën tuaj? Po faktikisht unë jam me nështësi franceze dhe gjatë studimeve në fakultetin e ekonomisë, vitin e fundit më desh të përdor kokainë. E kisha të nevojshme pasi nga kesa studimeve ishte shumë shumë e lartë dhe s'mund t'i përballoja ndryshe. Por tani as merrem fare as me hashish, as me kokainë, asgjë. Po pse atë ndimonte kokaina që të fokusohesh apo çfarë?
Po po, faktikisht jepte një energji që truri e mate gjithmonë në lëvizje, thithe më mirë informacion, mësimi. Ajo përdor vetëm 3 muajt e fundit para se të përfundonte viti akademik. Por tani s'kam varësi nga ajo. Por sot brezat e ri e përdorin më shumë në Angli, për shembull, për pasuri, por jo për interesa personale, pasi kokaina e Kolumbis është një faktor që shumë shtete po e legalizojnë pjesërisht, por tani akoma s'bëhet fjalë. E vërtet apo sfit? E vërtet. Çfarë mendimi keni për homoseksualë? Nuk është se kam ndonjë mendim, nuk jam homofobe, kam pjesë shoqërisë time dhe nuk e kuptoj dot njerëzit që nuk i durojnë ti ken rreth tyre. Them të drejtën dhe për mua ka një X njerëzit që nuk i pranojnë në shoqërinë e tyre. Bravo, më pëlqeu shumë përgjigja jote. Do të duroj një panetone, okay? Me çfarë është ajo panetone? Nuk e kam idera as vet. Thank you. Gëzuar të gjithë dhe a ke rënë ndonjëherë në dashuri? Jo. Fare, je i sigurt? Shumë. Do doje të bie në dashuri? Jo. Asnjëherë? Jo. Kur? Kur? Mos e ka lënduar në një vajzë? Jo. I sigur? Shumë. Jo, s'm dukesh aq i sigur. Jemi me baba gjyshin, do të bëj një pyetje. Nëse ti e gjen pyetjen, do fitosh një panetone. Okej? Okay? Po. Gjithë çfarë ngjyrë kam syt? Ti? Çfarë ngjyrë kam syt? Ti syti ke zi. Bravo, fitove. E, je shumë e bukur. Faleminderit. Elegante. Simpatike, vajzë me moral, vajzë e shkollume. Të rojt të kesh marësi, fjesë marë, se nuk gjithet burë për ty. Faleminderit, keni të drejtë. Është vështirë që të gjesh gjallë për ty. Prandaj, shikoje, studioje, edhe dashuroje. Bravo! Që dashuria lindë mi shikim dhe përfundon mi pikloti. Keni të drejtë. Gëzuar festat, baba gjysh! Falim derit, gëzuar! Baba gjysh i dhuron të gjithve, për sot për i dhurojnë baba gjyshit! Falim derit, gëzuar! Gëzuar! Do fitosh një dhurat nëse vazhdon këngën! Ja na erdi viti i ri! Sa jam me i gëzuar! Po si unë dhe gjdo fëmi! Pese ta festua! Bravo! Do fitosh diçka më të bukur se panetonja! Të pëlqen? Me që nuk e pasi çfarë i dhash, ishte një tip lodre, dinosaur, nuk e di. E njihni Andrew Tate? Andrew Tate, po. Çfarë mendimi keni për Andrew Tate? Top G. Top G pse? Kështu mendoj unë, Top G na jep leksione të bukura për jetën. Si për shembull? Boni lek i herë para se më rënë dashni, masë ne, kjo është rëndësishme. Do më thënë leku është parsorja. Po, masë ne kena ko për gjëna tjera. Super, okej, okay, falnderit. Have you ever fallen in love? Yes. Can you tell us a short story about it? I actually fell in love in the way that I least expected to, in the most traditional Albanian way, where my dad really wanted me to meet someone, and I said yes, sapër me heq qafën, and I fell in love. Oh my god, that's the most random thing ever. That probably never happened. No, I was so against it, to be honest. I hated the idea. Yeah. And the fact that it worked out, you know, never say never. It literally is like that. Yeah. And I'm so happy for you. Oh, I'm so happy. You. Thank you and happy new year. You too. Thank you. Bye. Kaluam një ditë shumë ndryshe sot duke u bërë pyetje njerëzve të rastishëm në rrugë, nuk do të bëj më kurrë një dëntime. Kam shumë respekt për gazetarët të cilët të bëjnë këtë punë çdo ditë. Unë nuk do të bëj më kurrë një dëntime. Gjë që doja të bëja kryesisht sot është jo të tallesha ose të merja përgjigje pikante nga njerëzit të rastishëm, por të dhuroja të qeshura dhe panetone me që janë festat e fundvitit. E ju uroj të gjithëve gëzuar vitin e ri, gëzuar Krishtlindjet megjithëse kaluan dhe mos provoni më drogra në jetën tuaj, sepse nuk janë të mira. Mirë pafshim!